Kurse ty, o Fire, kam me ta shi fisi nu, kam pjell. Shin ke kushori, çuna xhaje, çuna hadhe, ja u shifsha grat krejtve. Thuj të vinë allijës, ja u shi motrat në pjell. Un kam shoqëri me mo gangsterat e Shqipërisë. Kam një shok, kam njonin, një mik, që i fillon, nuk ja them dot emrin, se e njihni kush është, për atë ja shi motrën, më vdek djali, nëse nuk mushem dinamit, me shpërthy për të. I fillon emri me R. Ai e di shumë mirë kush është. Unë për atë ja shi motrën, mushem dinamit e shpërthej diku. Ta shifsha fisi nuk ka ngoj. Qin ke kushuri, qa ke kushuri, më të fortit, me mbiemrin Uka, o Xhemal Uka, ja u shi fmit ngoj. Ja shi çunin në byth, ose gocën në pjell. A kupton? A në gjonë? Unë kam një shok që i filloj emri me R dhe për atë ja shi motrën. Me më thonë ai mushun dinamit, më vdek djali shpërthej. Nuk ma kari se i lej dy jetima. A kupton? Me më thonë ai shpërthej, ja u shi motra shpërthej. A në gjonë Xhemal, ta shifsha motrën, mu më pjell, vetëm hape lokacionin ku jem Barcelonë. O motër qim, o ta shifsha motrën.